Javën që e lam pas, ishte emocionuese dhe kishte shumë punë, po ja që ja dolla ta performoj këngën mjaft mirë dhe edhe pse ishte hira ime e parë që po këndoja në frangjisht, po shpresoj t'i ketë pëlqyer publikut dhe juris. Floriana erdhi absolutisht me këngën e duhur pas javës së kaluar që ajo ishte në showdown. Erdhi me një performancë të shkëlqyer vokalisht, po ashtu edhe në interpretimin skenik. Jam shumë e lumtur që mentorja ime është Miriam, sepse është një artiste e ndjeshme dhe më jep kurajo më tutje. Të dua Miriam. Prej të javës jam duke kënduar vetëm balada, por këtë javë kam zgjedhur një këngë paksa më ritmike dhe shpresoj t'i pëlqej. Would you do the same for me?